Kur e more pushtetin kërkove tepsinë, ikën 4 vite, pastaj kërkove timonin, ikën dhe katër të tjera. Tani ça kërkon? Mos po kërkon Noc Rrokun, atë do e marrësh. Se bufin e argjend është i bukur, ju jeni buf zhu. Ah, okay, kuptova. Tani, me që se ja u kam thënë, mos e cysni Nocin. Mos e cysni Nocin se sa më shumë e cysni, aq më shumë do t'ju dhëmbi 11 maj. Mos e cysni. Mos e cysni se do dini shumë të trishtuar nga 11 maj. Lëreni procesin të bëjtë vetën, ju keni të drejtën të mendoni ashtu siç mendoni, mbrapsht po është e drejta juaj. Keni të drejtën të ndërroni, keni të drejtën të imagjinoni se në 11 maj do keni popullin me vete, gjë që s'ju ndodh për shumë arsye që janë shumë të thjeshta, fare, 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 po për një arsye shumë të madhe se ju me popullin dhe shumicën e popullit shqiptar nuk keni përputhje në mënyrën se si i shikoni gjërat dhe si i kuptoni gjërat.